Qeveria tajlandeze ka vendosur të anulojë gjendjen e emergjencës të vendosur në vend pas protesteve që u verifikuan në muajin janar. Sekretari i përgjithshëm i kryeministres Igluk Shinawatra ka deklaruar se heqja e kësaj gjendje do të jetë efektive duke filluar nga mesnata e sotme. Gjendja e arzakonshme u vendos të martën e 21 janarit të këtij viti për qytetin e Bangkokut dhe për provincat përreth tij, për të përballuar rrëmujat që kishin pushtuar vendin, dhe kjo gjendje do të vijonte për 60 ditë. Masa e sigurisë u ndërmor gjatë mbledhjes së kabinetit qeveritar tajlandez, pasi manifestues të shumtë kishin bllokuar zonat e kryeqytetit dhe kërkonin dorëheqjen e kryeministres së vendit. Në atë periudhë, zëvendës kryeministri i Tajlandës deklaroi se kabineti vendosi këtë masë për të marrë në dorë situatën dhe për të respektuar ligjin.